Rusia përdor Serbin për ta destabilizuar veriun e Kosovës, thonë njësit e sigurisë. Kryeministri paralajmëron se bllokadat do t'i lejojnë gjatë në veri. FSK me 2023 do ta ketë buxhetin prej 123 milion eurosh, thot ministri Mejaj. Deputetët e komisionit kërkojnë rritjen e koeficientit për ushtarët. Nis faza e dytë e realizimit e projektit hekullëror Fush-Kosov-Mitrovic me gjatësi prej 34.4 kilometrash e me pas deri në Leshak. S'ka operator të interesuar për shitjen e azotit për klinikën e dermatologjisë. Klinika siguron në mënyra të tjera. Të ndërua shikues, mirë mbrëma. Barikadat e vendosura në veri të Mitrovicës, grupet të ndryshme të organizuara atje dhe protesta se diele, si pas institucionave të sigurisë e Kosovës, janë të udhëhequra e orkestruara nga Rusia dhe Serbia. Kryeministri Kurti lidhur me këtë çështje ka thënë se këto veprime në veri të vendit dhe barikadat nuk do të lejohen edhe gjatë. Ky simbol tashmë njihet si mbështetës i luftës së Rusisë mbi Ukrainën. Por e njëjta shkronjë ka koqë është vendosur në muret e ndërtesave në Mitrovicën e Veriut. Përveç kësaj, nga jo që shihet duket se simbolet e agresionit rus në Ukrainë janë të krijuara e destinuara enkas me simbolet shtesë edhe për Kosovën, mbi hartën e Republikës së Kosovës e në helmeta ushtarake qëndron zëja ruse. Prezenca për krajës e ide se presidentit Putin ka vazhduar të rritet në pjesën veriore të Kosovës. Ma djetë djelen në protestën e nacionalistëve serb në kufirin e Jarinj, është parë edhe Damjan Knežević, një serb që ka lidhe të afërta me grupin kriminal rus Wagner. Knežević, i cili njëhet edhe si njeri presidentit rus Vladimir Putin, bëri thirrje për rezistencë nga barikadat e vendosura nga bandat kriminale në veri të Kosovës. Ja më parë pas vendosjes së barikadës në Zveçan, është parë edhe një shtetas serb i dënuar për pjesëmarrje në forcat ruse gjatë luftës në Ukrainë në vitin 2015, Nikolajovic, është parë në fshatin Rudar. Ideja dhe ndikimi Putinit tenton të promovohet e jetësohet në veriun e Republikës edhe përmes të sa ashtu quajturit, ujqit e natës. Në një video të publikuar ditë më parë nga fshati Rudar i Zveçanit, ky grup dëgjohet duke përshëndetur Rusin, derisa thotë se pjesa tjetër është po aq e rëndësishme për ta. Për këto barikada, kryeministri Albin Kurti tha se nuk do të lejohen edhe gjatë. Kfori ka kërkuar edhe pak kohë prej neve. Pra ne jemi në koordinim, në komunikim të rregull, të vazhdueshëm, intenziv me Kforin dhe pa dyshim që nuk do të mund të tolerohen shumë gjatë barikadat e tilla, por mos harroni që ajo çfarë po bëjnë strukturat ilegale të Serbisë, të shëndruara në banda kriminale tash së fundmi, është fillimi i fazës së fundit të tyre. Në kuadër të kësaj, njësi i çështjeve të sigurisë Katri Kastrati thotë se Rusia përmes këtyre grupeve në vazhdimësi tenton ta destabilizojë veriun e vendit. Rusia nëpërmes satelitit soi Serbisë është e interesuar shumë që ta destabilizojë, bile ta çojë deri në konflikt Ballkanin, në rend por Kosovën, dhe për atë arsye ata kanë angazhuar mercenarë rus të cilët janë prezent në veri që një kohë. Nga qeveria kanë deklaruar se serbët në Kosovë nuk kanë nevojë për praninë e forcave policore ushtarake të Serbisë, pasi për sigurinë e tyre kujdesen institucionet e sigurisë së shtetit të Kosovës. Edhe me tej rrugët magistrale në veri të vendit që lidhin Kosovën me dy pikat kufitare, Jarinj e Bërnjak, mbesin të bllokuara nga serbët lokal. Situata në këtë pjesë të vendit vazhdon të jetë e njëjtë tani 10 ditë. Ndjekim kronikën realizuar nga gazetari Almina Osmani e xhiruesi Bard Bekteshi. Tash e 10 ditë, asnjë automjet nuk mund të lëviz në drejtim të dy pikave kufitare Jarinj e Bërnjak, që lidh Kosovën me Serbinë. E gjithë kjo, pasi që serbët lokal kanë vendosur kamion të mbushur me zhavor në rrugët magistrale. Mos u vrengosni, këtu jemi, po presim. Kjo është njëra nga parullat e të ashtu quajturës Brigada e Veriut, e cila gjendet në fshatin Zupsht të Zubin Potokut, rrugë që të qonë në pikën kufitare në Bërnjak.
kjo rrugë vazhdon të jetë bllokuar për të shkuar tutje. Pjestarët e Ulexit nga afër po e monitorojnë situatën. Ndërkohë, gjatë rrugës janë parë edhe automjetet të trupave të Kforit. Gazetarët nuk janë të mirë se ardhur këtu. Edhe këtu, afër barikadës, janë të vendosura forcat të Kforit, të cilat po e monitorojnë situatën. Në përgjithsi, situata të hënën ishte e qetë. Policia e Kosovës deklaroi se është e angazhuar në ruajtjen e rendit dhe sigurisë publike. Nga policia e Kosovës, nëpërmjet një komunikate, kanë thënë se forcimi i rendit dhe sigurisë publike, parandalimi i akteve kriminale si dhe ndërmarrja e masave policore në përputhje me situatën dhe zhvillimet në gjithë vendin, përfshirë zhvillimet në veri të vendit, mbesin ndër prioritetet e saj. Që nga vendosja e 9 barikadave nga persona e grupe kriminale, situata e sigurisë në veri të vendit vazhdon të jetë e njëjtë, ku si pasojë këtyre barikadave, dy pikat kufitare, Jarinj dhe Bërnjak, ende mbesin të mbyllura për qarkullim, deklaron policia e Kosovës. Policia e Kosovës njofton se gjatë natës së mbrëmshme në Mitrovicën e Veriut, konkretisht afër udhkryqit të shkollat teknike, është raportuar për një shpërthim bombe që orientuese shokbomb. Si pasojë këtij shpërthimi janë raportuar thyrje të disa xhamave në 4 lokale. Sipas informacioneve fillestare, dyshohet se shpërthimi mund të jetë veprim nga strukturat organizuara kriminale dhe vazhdimi përpjekjeve për të ngritur tensione dhe destabilizim të situatës në funksion të shtrirjes së ndjenjes së pasigurisë dhe frikës, thuhet në komunikatën e policisë. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiku reagoi ashpër ndaj kryeministrit Kurti pasi janë bërë 10 ditë që kur barrikadat janë vendosur nga serbët. Ai përmes një postimi shkroi se Kurti nuk ka plan shtetëror për ballafaqimin me gjendjen në veri të Mitrovicës, ndërsa shtoi se Kurti ka rënë në Kurtin e Serbisë dhe se nuk është më në gjendje të krijojë stabilitet. Abdixhiku tha se Kosova nuk ka institucione shtetërore për të organizuar zgjedhje demokratike, andaj theksoi se bashkërindimi me aleatët është hapi i rëndësishëm për t'i kthyer rendin dhe ligjin në veri. Dialogu Kosovë-Serbi ishte temë diskutimi mes kryediplomatit grek Nikos Dendias dhe emisarit e Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak. Kryediplomati grek shkroi në Twitter se pati një bisedë telefonike me emisarin Lajçak, me të cilin folën për dialogun dhe përpjekjet e ndërmarra për uljen e tensioneve në veri të Kosovës. Ambasadori gjerman në Kosovë Jon Rühde ka reaguar edhe njëherë për mbajtjet politikanes Rada Trajković për disa orë në pikën kufitare në Mërdar nga policia serbe. Rüde ka shkruar sot se ka vërejtur se lista serbe, partia që përfaqëson serbet e Kosovës, nuk ka reaguar ndaj trajtimit që ju bë Trajkovicit nga policia serbe. Trajtimi i papranueshëm me të cilin u përball aktivistja serbe e Kosovës, Rada Trajković, vërej mungesën e ndonjë reagimi nga lista serbe. Standarde të dyfishta, ka shkruar në Twitter Rüde. Në Prishtini si punimet konferenca e ambasadorëve. Ky është viti i 6 me radhë që mbahet kjo konferencë. Krerët e shtetit u than ambasadorëve të Kosovës që janë në përbot të punojnë më shumë në forcimin e marrëdhënieve me SBA-n dhe Evropën. Në Prishtinë u mbajt konferenca e 6 e ambasadorëve që përfaqësojnë Kosovën në përbot. Në këtë ngjarje morën pjesë edhe krerët më të lartë të shtetit. Presidenti Osmani kërkoi që të thellohet miqësia me SBA-t, me miqt evropian dhe të fuqizohen raportet vllazërore me Shqipërinë. Ju si diplomat të Republikës së Kosovës jeni pasqyra dhe dritarja e Kosovës jashtë vendit. Në njërën anë, me veprime tuaja duhet të pasqyroni vlerat themeltare të Republikës së Kosovës, të lidhura me demokracinë, diversitetin etnik e kulturor, shpirtin ndërmarrës e inovativ të qytetarëve tanë, e në anën tjetër jeni dritarja në përmjet së cilës komunikoni e ndërtoni ura bashkëpunimi me institucione dhe organizata në vendet ku punoni. Kryeministri Kurti tha se geopolitika nuk është vetëm materiale. Qeveria dhe populli presin nga ambasadorët, teksa i sugjeroi ata për betejë me detaje. Beogradi luan me spektrin politik pro-serb dhe pro-jugoslav për të fituar nga ekstremet e vendeve perëndimore. Serbia nuk mund të tradhtojë lehtë Rusinë pa psuar një transformim rrënjësor.
sepse ajo e shef vetën si projekt të pushtimit slav në vazhdimësin e shekut. Këto dy sende duhet t'ua themi me kujdes dhe me durim për ndimorve që i njohim e që i takojmë. Mjafton t'ua shpijem në mend dhe ata e kontrollojnë vetë vërtetësin pastaj. Ministria Gërvala tha se këtë dikaster e pret një punë e gjatë veçanarisht me mërgatën. Është sonte një natë e cila i paraprin tre ditëve të punës, gjatë të cilave do të bisedojmë gjëre gjatë me ambasadorët rreth politikës jashtme, ndryshimeve që ka ndodhur në vendin tonë, por edhe në shërbimin e jashtëm. Për gjatë këtyre tri ditëve do të organizohen edhe debatet e ndryshme, e që temë do tjetë edhe mërgata. Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj sot ka raportuar para Komisionit për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes ku tha se për vitin e ardhshëm FSK ka më shumë buxhet ndërsa lënda për mbrojtje dhe siguri do të jetë lëndë shkollore obligative. Për shërbimin e obligueshëm ushtarak duhet të përpilohet ligji, por shqetësimi anëtarëve të komisionit ishte edhe koeficienti i ulët i ushtarëve. Nga 102 milion sa ishte buxheti gjatë këtij viti për FSK-n, për vitin e ardhshëm është ngritur në 123 milion euro. Këto të dhëna u publikuan sot nga kabineti i ministrit të mbrojtjes Armand Mehaj, gjatë raportimit para Komisionit për çështjet të sigurisë dhe mbrojtjes. Antarët të komisionit pyetën për mundësin e aprovimit të shërbimit ushtarak të obligueshëm. Po është e arritur edhe është mirë që lënda për mbrojtje siguri hynë në kurrikulat mësimore, por shërbimi obligueshëm ushtarak ka qenë premtim juni edhe nuk ndëgju mas gjon, do më thonë, asë një fjallë nuk e thatë rëfësaj. Oshtë mirë të kemë ligjet, që ata ndoshimi ligjet është bon harmonizim për mes nevoja mbrojtje teritorit Republikës Kosovës. Shqetësim tjetër i antarëve të komisionit ishin edhe pozitat e kuadrove të larta të pazavendësuara pas pensionimit. Një numër i e prove të lartë të rangut e generalve, kolonelve, nën kolonelve, tani më jenë pension. Dhe pas parasysh se kanë pas rol të veçantë, përgjësi të veçanta, këto pozicione janë të zbraste. Së përket gradimeve, propozimet për gradime për pozitat larta, është dërguar propozimi. Ju dini se i kena fatet kohore. Ministri Mehaj u pyet edhe për numrin e largimeve të ushtarëve nga FSK. Është një metodë e mirë kur dush me informuar mos të falë për gjë. Jo, po. Të tregojmë edhe si shifër. Nëse e morim vetëm për këtë vetë, po tregoj është 127. Gjatë vitit 2022 janë rekrutuar 840 ushtarë të ri, ndërsa rreth 2000 ushtarak janë trajnuar jashtë vendit. Krahas kësaj është investuar edhe në ngritjen e kapaciteteve operacionale me blerjen e pajisjeve ushtarake. Sot në orët e hershme të mëngjesit në Kosovë ka mbërritur gazetarja ukrainase Olga Lisnaça. Asociacioni gazetarëve ka njoftuar se Lisnaça do t'ju bashkohet gazetarëve të tjerë ukrainas të strehuar në vend në kuadër të programit Gazetar në rezidencë në Kosovë. Nga Ukraina që prej fillimit të luftës atje, kanë ardhur disa gazetarë për strehim në vendin tonë. Mes kritikave dhe vërejtjeve, opozita kërkoi të hënën që të mos miratohen me nguti dy projekt ligjet, ai për zyrtarët publik dhe projekt ligji për pagat. Gjatë shqyrtimit të tyre në Komisionin për Administrat Publike, kryetari i Komisionit Valon Ramadani foli për rëndësin e projekt ligjeve dhe kërkoj miratimin e tyre. Ndërka që antari këti komisioni, Isak Shabani, tha se shqyrtimi dyti projekt ligjit për zyrtarët publik është vënuar pa kurfar arsye, derisa tani nuk mund të kërkohet për shpejtimi i procedurës, pasi nevojitet edhe mendimi i eksperteve. Edhe deputeti nga AK Besnik Tahiri deklaroi se shqyrtimi me nguti i këtyre projekt ligjeve është gabim. Ka nisur punimet në rehabilitimin e segmentit Hekurudor nga hani e Lezit, fush Kosovë, Mitrovic. Në ceremoninë e inaugurimit, kryeministri Kurti tha se kjo linjë do të jetë pjesë e rëndësishme e korridorit 10. Punimet në segmentin 34.4 kilometrash do të kushtojnë 28 milion euro.
Pas kësaj, punimet do të nisin edhe në segmentin e fundit Mitrovic-Leshak. Nga fush Kosova, punimet në rehabilitimin Hekurudhor do të shkojnë drejt Veriut. Kjo është faza e dytë e realizimit të projektit fush Kosova-Mitrovic me një gjatësi prej 34.4 km. Kryeministri Albin Kurti vlerësoj se kjo lidhje do të rezultoj në përmirësim Hekurudhor, si për udhëtar, po ashtu edhe për malëra, por edhe për kohën e udhëtimit. Linja 10 Hekurudhore i përket rrjetit kryesor Hekurudhor të zgjerimit koridoreve të rrjetit transevropian të transportit, linja panevropiane 10 e cila fillon nga Salzburgu dhe kalon për Austri, Sloveni, Kroaci, Kosovë, Maqedoni, përfundon më pas në Selanik të Greqisë. Shefi zyrës së BE-s Tomas Sunjok pasë linja 10 Hekurudhore do ta lidh Kosovën me Evropën. Building and connecting infrastructure. Ndërtimi i infrastrukturës krijon lidhje dhe mundësi për biznese dhe për njerëzit. Do të arrez bashkëpunimin rajonal dhe do të lehtësoj import-eksportin e të rajonin. Aimed at improving links between Western Balkans. Është pjesë e rëndësishme para se të filloj edhe rehabilitimi i pjesës së tretë që është nga Mitrovica deri në Leshak. Këto projekte do të pasohen me projekte të sinjalistikës dhe telekomunikacionit e më pas edhe me projekte edhe me elektrifikimin. Ne do të vazhdojmë të sigurohemi që mbikëqyrja e performancës së ndërmarrjes dhe menaxhimit të ndërmarrjes të jetë në nivel. Do të vazhdojmë me projektin për fazën e tretë deri në përfundimin e rehabilitimit të komplet linjes së 10 Hekurudhore Hani Elezit kufiri me Maqedoninë e Veriut deri në Leshak kufiri me Serbinë. Ky segment do të kushtojë rreth 48 milion euro, mjetet të zotuara nga Bashkimi Evropian dhe Qeveria e Kosovës. Përfundimi i rehabilitimit të linjës Hekurudhore Hani Elezit Leshak pritet të përfundojë në vitin 2024-2025. Telekomi Kosovës do të ofrojë shërbimin 5G dhe zgjeroj shërbimin 4G. Pas në nënshkrimit të projektit Migrimi në kodin telefonik të Republikës së Kosovës dhe modernizimi rrjetit mobil. Ky projekt i hap rrugë modernizimit të rrjetit dhe në ngritjen në një nivel më të lartë të shërbimeve të telekomunikimit për konsumatorët e Telekomit të Kosovës dhe gjithashtu kalimin e kodit 383. Në ceremonitë ndara, nënshkrimi u bë nga Ministri Ekonomisë Artane Rizvan Olli dhe kryeshefja ekzekutive Burbuqe Hana me Gordana Kovacevic, presidente e Ericsson Nikola Tesla nga Zagrebi dhe Efimos Patrialis, drejtor i Intercom në Shkup. Historikisht, marrëdhëniet mes Kosovës dhe Slovenisë dhe dy popujve tan kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë shumë të mira dhe po forcohen dita ditës, tha kryeministri i Kosovës Albin Kurti në pritjen e fundvitit organizuar nga ambasada e Slovenisë. Kemi ngjashmëri në histori, një histori ku Slovenia qëndroi fort me popullin e Kosovës, duke qenë një mik dhe mbështetës i besueshëm. Dhe ne kemi edhe një të ardhme të përbashkët, një të ardhme brenda familjes evropiane, duke ndarë vlerat e demokracisë, sundimit e ligjit dhe vullnetit dhe punës së palodhur për prosperitet socio-ekonomik, tha me tej kryeministri. Kosova është ballafaquar në arbitraje ndërkombëtare në 6 raste ku ka qenë përfshirë avokatura shtetërore. Drejtuesit e saj thonë se 3 nga 6 rastet janë fituar, derisa për 3 të tjera pritet vendimi në javët në vim. Fitoria e fundit ishte ajo ndaj institucionit mikrofinancar Jute Kredit. Kjo temë do të trajtohet sonte në emisionin Economics, të cilin mund ta ndisni nga ora 22 në RTK1. Në muaj nëntor, Kosova fitoi rastin në arbitrazhin ndërkombëtar kundër institucionit mikrofinanciar Jute Kredit, pasi ky e fundit kishte paditur vendin për marrjet e licencës. Guvernatori i BÇK-s Fehmi Mehmeti thosë se kjo fitore ka vërtetuar se BÇK-ja ka qenë e sigurt në lishmërinë e vendimit të saj, por edhe për 13 tërheqjet e licencave dhe regjistrimeve që kanë ndodhur në 5 vitet e fundit. Një fitore e shtetit Kosovës në arbitrazh. Kjo e konfirmon që vendimet tona të cilat i kemi marrë si Bankë Qendrore ka qenë vendime të liçme. Gjatë mandatit tim si guvernator gjithse 13 licenca regjistrimi janë marrë. Me këtë fitore, Kosova ka shpëtuar rreth 30 milion euro, aq sa ka pretenduar kompania ndaj shtetit. Në arbitrazhin ndërkombëtar avokatura shtetërore në tërsi ka 6 raste, ku prej 6 prej tyre 3 kemi fituar. Lëndë që janë fituar,
Çfarë vlere është pretenduar ndaj Kosovës? Vlera totale është shumë e lartë, ka të bëjë me mbi 100 milion euro. Ndërsa në proces i kemi edhe 3 lëndë tjera për të cilat janë mbajtur seancat, vetëm se presim vendimet nga Tribunali Arbitrazhi Ndërkombëtar. Në 3 raste të cilat ende janë në proces të sipër, vlera e pretenduar të kompanive që kanë paditur shtetin është rreth 51 milion euro. Ish avokati i shtetit Sami Strefi dhe ish ministri i tregtisë Ismet Mulej kërkojnë dëshkime për vendimet e gabuara, por edhe shpërblime për ata që marrin vendime të drejta. Çdo vendim i administratës shtetit, i cili nxirret, edhe i cili përmes atij vendimi mund të shkaktoj dëm shtetit të Kosovës, në gjykatat tona të rregullta dhe të arbitrazhit, ai duhet të ndiqet penalisht. Ai që cilë dame, dhe më thamë, si njërët pavedishme, si të vedishme, duhet këtë logarithonje. Por ai që cilë dobi me vendimet e veta, duhet këtë shpërblim, duhet këtë mirë njohje. Përveç arbitrazheve, janë rreth 35 milion që avokatura shtetërore ka mbrojtur institucionet brenda vendit. Nga janari viti 2019, vlera fituar nga ky institucion është rreth 22.4 milion euro, ndërsa vlera e humbur është rreth 7.2 milion euro. Partia Socialdemokrate do të organizojë një protest me 24 dhjetor me moton Jo në emrin tim. Sipas kreut të saj Dardan Molliçaj, kjo protest organizohet për të shprehur paknaqësit ndaj gjykatës speciale, lidhur me dënimin e fundit të ishe prorit të UQK-s Salim Mustafa. Kryetari Partisë Socialdemokrate Dardan Molliçaj ka thënë se me 24 dhjetor nga ora 14 do të organizoj protest duke filluar nga sheshi Zair Pajaziti, për t'i adresuar padrejtësit të gjykatës speciale ndaj udhëheqësve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Vendimet e dhomave të specializume, tani ato po bëhen mbi një leq i cili është miratuar nga kuvendi i Kosovës, por i cili nuk përmban as frymen e as gëmen e asoj që quhen drejtat universale të njerëzit. Kreu i PSD-s ka përmendur dënimin e ishe prorit UQK-s nga dhomat e specializuara në Hag, Salim Mustafa, duke thënë se vendimi i kësaj gjykate do duhej të ishte alarm për secilin në Kosovë. Në ditët e vazhdim, para protestës, do të paraqesim edhe fakte konkrete se si po tjetërsohet dhe po shkruhet ndryshe historia brenda dhe jashtë vendit. Partia të cilën e udhëheq Molliçaj tha se synon ndjekjen e dy rrugëve sa i përket gjykatës speciale. Sipas tij, njëra rrugë është amendamentimi i ligjit për dhomat e specializuara të Kosovës dhe e dyta protestat në për rrugë. Qendra Klinike Universitare e Kosovës ka edhe një problem tashë disa vite. Pacientët në klinikën e dermatologjisë ndodhë të presin me ditë të tëra për t'i kryer shërbimet në këtë klinik, pasi shpeshherë nuk ka azot. Tenderet me vlera të ulta po i penalizojnë pacientët. Azoti, që është produkt elementar për klinikën e dermatologjisë, tashë disa vjet sigurohet përmes procedurave të tjera në mungesë të interesimit të operatorëve ekonomik. Enver Krasniqi, drejtori klinikës së dermatologjisë, tregon mënyrën se si po bëjnë zgjidhje, derisa tha se këtë problem do të adresojë në drejtori. Është një problem që nuk është tash i freskët, po që 3 vjet e tepër apo 4 vjet. Me qenë se furnizimin e bojmë përmes parave tim të popeti kesh, është një procedurë shumë burokratike, e cila do të regulohet në nivel të shëse kokës, në mënyrë që të mos merën njerëz dhe jo kompetent, këta doktorës dhe doktorejtas me furnizimin e asët. Në SSKUK thonë se zyra e prokurimit disa herë ka hapur tender, por nuk ka pasur ofertues për furnizim me azot për shkak të çmimit të ulët. Ndonëse Gjafer Gashi i nënshtrohet trajtimit me azot, ai dhe pacientët tjerë shpeshherë u detyruan të presin me ditë të tëra pasi ky produkt mungoi. Mas kesti është që nuk ka rregullisht. Ndodhë dy seanca, eventualisht tri, s'ka pastaj dy seanca tjera, për shkak të dy javë, tri javë s'ka fare azot. Po ndërpreje kjo terapia, është po që unë, si pas mendimin tim edhe për ata edhe s'po ka efekt, s'po ka regullisht. Po më duket që një mushje po shfrizohet për ma pak se një mujë.
e pasaj prej mushës në mushje, po ndodhë që të ketë mungesë. Drejtues të klinikës tregojnë se janë rreth 900 pacientë në muaj që marrin shërbimin me azot, derisa theksojnë edhe mungesën e stafit të mesëm dhe të hapësirave. Drejtoresha e arsimit në komunën e Prishtinës, Besian Mus Morati, ka njoftuar se ka filluar të ecohet plani për siguri në shkollat e kryeqytetit. Me zonjën Mus Morati do të lidhemi tani drejt për drejt. Mirëmbrëma, zonja Mus Morati. Keni njoftuar se do të nisë implementimi i këti projekti. Si është planifikuar këj projekt, kush do të mbikëqyr? Po, gëzim, sot ishte një ditë shumë e mirë në përpunë, mirë atë siguris në qeve, shkolla fillore dhe të mesme. Si drejtoria arsimit kemi investu rreth 100.000 euro për blerjen e kamerave të siguris, për shkak se kemi fillu ta implementojmë planin për sigurim në shkolla që e kemi hartu si vjetë. Tema e sigurisë në shkolla ka qenë edhe një ndër premtimet elektorore kryesore të Partisë Demokratike të Kosovës me Uran Ismailin gjatë garës në kryeqytet, pra ndaj më vjen mirë që pëndërmarim hapa konkret lidhje me këtë temë. Vendosja kamerave ka fillu pardje, edhe do shkojmë në secilën shkollë që të vendosen kamera shkolla të mesme, shkolla fillore dhe qerdhe. Edhe një pytje, a do të vendosen kamerat në të gjitha shkollat në kryeqytet dhe kur pritet të përfundoj komplet kjo projekt? Po, do të vendosen në secilën shkollë dhe qerdhe të Prishtinës, do të ketë kamerat të sigurisë, tash varësisht se ku i vendosim, ku janë ato pikat e nxehta, sepse në planin e për sigurinë në shkolla kemi identifikuar edhe se në cilat pjesë të shkollës mund të konsiderohen si pikat e nxehta ku mund të ketë potencialisht dhunë në shkolla. Prandaj edhe varësisht prej se ka lokacionin shkolla, so atë madhe ka oborin e shkollës e kështu me radh, do ta bëjmë edhe vendosjen e kamerave. Projekti do të përfundoj shumë shpejt, brenda një muaj e gjys, se cila shkolle Prishtinës do të ketë kamerat të sigurisë. Zonja Mus Morati, ju falenderoj për kohën dhe intervistën. Falenderit edhe juve. Në Luginën e Preshevës, sonte, nis festivali Ditët e Komedisë Shqiptare, i cili ka karakter garues dhe do të zgjas deri të premten. Në këtë festival po marrin pjesë teatro të ndryshme nga Kosova, Maqedonia e Veriut e të tjerë. Po i bëjnë përgatitjet e fundit për edicionin e 17 të festivalit tradicional Ditët e Komedisë Shqiptare, i cili nisonte dhe do të zgjas deri të premten më 23 dhjetor. Në këtë festival marrin pjesë 5 trupa teatrale, teatri Ferizajt që e ka sonte shfaqen e parë Lufta e Gruas, më pastaj e ka teatri Gjilanit e vërteta, në natën e tretë është teatri i qytetit të Preshevës me shfaqen Tri mendje në ankran. Pastaj është nga Prishtina teatri Dazan me EU emigrantët dhe në fund është teatri nga Republika e Maqedonisë së Veriut nga Gostivari me shfaqen Vezves. Para publikut ardhshës në Preshev, shfaqja e parë që do të paraqitet është ajo e teatrit Adriana të Ferizajt. Emocionet cilat i përjetojmë në Preshev, askund në asnjë festival të hapësirës shqiptare nuk i kam përjetuar. Mikpritja është fenomenale, mendoj që ka një publik të shkëlqyeshëm Preshevës, besoj që festivali duhet të jetojë aq sa jeton Preshevës. Tri mendje në ankandër shfaqja e teatrit Niko Qirt të Preshevës, i cili para publiku do të paraqitet në ditën e mërkurë. Për aktorin Valon Nuhiu, rëndësi ka që musafirët të mirëpriten, ndërsa më i miri sipas tij do të fitojë. Për neve gjithmonë ka qenë e rëndësishme ti presin trupat e teatrove mbarë shqiptare dhe gjithmonë Preshevë ka qenë mikpritse. Ditët e Komedisë Shqiptare është festival me karakter gjithë shqiptar, ndërsa për Preshevën paraqet një vlerë kulturore të veçantë. Britania ka aprovuar një paket prej 304 milion dollarësh ndihmë ushtarake për Ukrainën. Kryeministri i Britanisë Rishi Sunak njoftimin e bëri në samitin e forcës së përbashkët të ekspeditës në Letoni. Kryeministri britanik Rishi Sunak ka dhuruar një paketë re ndihme ushtarake për Ukrainën. Paketa në vlerë prej 304 milion dollarëve përfshin qindra mijëra pajisje artilerike për luftimet kundër Rusisë, bëhet e ditur nga zyra e kryeministrit Sunak.
Samitin e Rigat e Letonis mblodhi kryesisht lider të vendeve baltike dhe nordike, të cilat u zotuan për koordinim të ngushtë për të përmbushur përpjekjet dhe aktivitetet e NATO-s kundër kërcënimeve rajonale nga Rusia. Liderët shqyrtuan edhe ofrimin e ndihmës së mbështetshme për Ukrainën e në veçantë mbrojtjen dhe shmangjen e sulmeve ajrore ruse në infrastrukturën energjetike. E si pas Institutit Kjell për ekonomin botërore, që nga pushtimi rus në Ukrainë, Mbretëria e Bashkuar ka dhuruar 7.23 miliard dolar ndihmë për Ukrainën. Kryeministri Sunak dhe presidenti Ukrainës, Volodymyr Zelensky, janë takuar personalisht në muajin e kaluar. Zelensky edhe sot përmes një videolidhje ju drejtua antarëve të vendeve baltike dhe nordike. Këtu kemi përfunduar të gjitha informacionet për këtë edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët, miru pafshim.